Shëtitorja Taulantja shihet nga qytetarët durrësak, por edhe nga vizitorë që vijnë nga rrethe të tjera, si një vend argëtimi ku mund të kalojnë një pjesë të mirë të kohës së lirë. Zakonisht ajo njeh popullimin më të madh fundjavave, por ka edhe nga ata persona që e frekuentojnë ato thuajse çdo ditë. Unë shpesh dal me gjithë të shokun tim, dalim këtu xhiro për dall. Më pëlqen, se mos më pëlqen nuk dal. Koha është e mirë, si më qen pranverë. Pim kafe, bëjmë muhabet të dy shok me shok. Po një të gjë, në rregull, jam me shokët, më thon, dalim pim në një kafe me gjë, shplodhemi këtu në për të. Koha e mirë na ka marrë. Mirë. E frekuentoni gjatë fundjavës apo dhe gjatë ditës? Po thuajse përditëse, ne frekuentoni shëtitorin Taulantja. Po të pak të ndyrën ditë po. Po ne jemi të papunë, shëtisim asgjë më shumë. Ja, ka marrë shpesh. Po, shëtesë më pëlqen. Ju që vini nga Shkodra, merrni kënaqësi kur shëtisni këtu? Pse s'marrim se kënaqësi, prandaj vim, pse marrim kënaqësi. Pimi kafe, ikim punë tonë. Mirë, frekuentoj shpesh. Javave apo dhe ditëve të javës? Edhe ditë javës. Si e kaloni kohën këtu? Mirë me shëtsinë. Të pyetur për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, shumë prej qytetarëve nuk ngurojnë të shprehin pakënaqësitë e tyre, kryesisht për pastërtinë shëtitore dhe mungesën e ndriçimit. Përpiqen të mbajnë pak pastërti, mirë po bregu i detit për shembull duket ja është i ndotur me leshterik. Mund të them që për shembull më shumë pastrimi i shëtitores mund të bëhet për shembull shumë më shpejt se sa vetë deri nga dreka duke pastruar. Në përgjithësi ka qenë traditë pastroshe natën në qyteti. Tani pastrohet deri në drek. Problematikat janë pak e shumë këto, ndoshta edhe pak ndriçimi do thoja unë. Natën nuk ka ndriçim fare? Jo, ndriçim ka, por është i pamjaftueshëm. Edhe sepse si shikoni, llambat i kanë vjedhur. Pastërtia vlen për të shëruar akoma. Duhet të ndërkohë. Më tepër. Kushteti lokal duhet ndryhë akoma më fuqishëm. Jo të luftojmë për 22 nëntorin dhe një ditë Shqipëria përmbysë diçka. Ja. Duhet për ditë nga pak. Shumë pas dore shëtitorin? Plotësisht. Shumë. Shëtitorja Taulantja mbetet një nga destinacionet kryesore, sidomos për ato familje që kanë fëmijë të vegjël, pasi mundësitë e argëtimit për këto të fundit janë të shumta.